Kontrolli i lartë i shtetit ka detyruar qindra familje të personave me aftësi të kufizuar që janë të përfshirë në skemën e përjashtimit nga taksat dhe tarifat vendore, që të shlyen çdo qindarë që i detyrohen bashkisë së Kuksit, cilat nuk janë paguar që nga viti 2010. Faktin e ka bërë të diturve drejtori të ardhurave në këtë bashki, Pajtim Duraku, i cili shton se kjo nuk është e përcaktuar në ligj, por se bashkia është detyruar të zbatojë rekomandimin e lënë nga ekspertët e KLSH-s, të cilët nuk e kanë marrë parasysh faktin se bashkia ka zbatuar vetëm ligjin për të mos i përfshirë këto familje në derdhjen e taksave në arkën e bashkisë. Në ato familje që nuk kanë paguar akoma taksën, ne kishim kategorinë e kryefamiliarëve, sepse duhet cilësojmë taksa ndalohet për kryefamiliar. E këtyre, e kësaj kategorie që ne kemi trajtuar juridikisht me bazueshmëri ligjore me statusin e invalidit punës dhe statusin e të verbëve. Ne nuk kemi ndaluar taksa për këto kryefamiliar deri tani, por kjo nuk është pranuar nga kontrolli i lartë i shtetit pasi këto dy ligje janë fiktive dhe nuk është se ekzistojnë. Në ndryshimet e fundit nuk pranohet. Në bashkinë e Kuksit, taksa që një kryefamiliar duhet të shlyejë për gjelbërimin, pastrimin dhe ruajtjen e ambientit arrin në 15.000 lekë të reja. Të takse paguajnë më shumë se 5.000 familje që janë aktualisht në këtë qytet, ndërkohë që nuk e paguanin prej vitesh më shumë se 250 familje, të cilët i përkasin shtresës e personave me aftësi të kufizuar.